Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Do të flasim më një herë për operacionin e policisë për ekzekutimin e masave të sigurisë të lëshuara nga gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK për arrestimin e personazheve të njohur të botës së krimit përfshirë në vrasje dhe përgatitje atentatesh, operacion i cili vijon. Burime nga prokuroria e posaçme bëjnë të ditur se numri i personave në kërkim ka shkuar në rreth 50, ndërsa policia po vijon kontrollet në terren për kapjen e tyre. Operacioni nisur një ditë më parë është shtrirë në të paktën 5 qytete, nisur nga Tirana, Kruja, Lezhë, Shkodra dhe Vlora. Ndërkohë që autoritetet po komunikojnë edhe me strukturat homologe të vendeve të Bashkimit Evropian, ku besohet se fshihet një pjesë e personave të shpallur në kërkim. Hetimet e SPAK janë vijimi të ashtu quajturës dosja metamorfoza dhe ka bazë komunikimet e këtyre personazheve në rrjetin e enkriptuar Sky. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka komentuar operacionin e fundit të SPAK duke thënë se tashmë po kapen peshqit e mëdhenj. Nga Spanja, ku po zhvillon një vizitë zyrtare, ministri i Brendshëm Tauland Balla ka përgëzuar strukturën e posaçme antikorrupsion dhe policinë e shtetit lidhur me operacionin e kësaj të premteje. Sipas Ballës, ky operacion vërtetoi edhe një herë se fenomeni i pandëshkueshmërisë po luftohet çdo ditë më shumë. Është një operacion i rëndësishëm sepse bëhet fjalë për personazhe të krimit në Shqipëri, të cilët nuk kanë zhvilluar dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre kriminal vetëm në Shqipëri. Edhe kështu i kthejmë dhe përgjigje të gjithë atyre që shpeshherë pyesin po kokat. Besoj që ky është një prej atyre rasteve që përgjigja flet vetë. Deklarata e ministrit u dha pas takimit që ai zhvilloi këtë të premte me homologun e tij spanjoll, ku u firmos një memorandum bashkëpunimi mes dy policive. Por çfarë synon ky memorandum? Kjo marrëveshje i shërben pikërisht intensifikimit të punës së përbashkët sa i përket operacioneve dhe hetimeve gjithëpërfshirëse kundër grupeve kriminale që zhvillojnë aktivitetin e tyre jo vetëm në Spanjë, por në gjithë Europën. Ndër të tjera, marrëveshja parashikon edhe bashkëpunimin në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore, krimit kibernetik dhe terrorizmit. Vrasësi policit në Vruz dhe Cenalia do të qëndrojnë në Burg pa fat, vendimi u mor nga gjykata e Fierit, ku Asgan Mërnica u paraqit nën masat forta sigurie. Ky është momenti kur Asgan Mërnica, i akuzuar për vrasjen e policit në Vruz Senalia, i shoqërohet nën masa të forta sigurie. Nga dy furgon të FNSH-s dhe futet në gjykatën e Fierit, i veshur me antiplumb. Seanca për dhënien e masës së sigurisë gjati për tej orarit të përcaktuar, pasi asnjë avokat nuk u paraqit në mbrojtje të tij. Sipas procedurës, shteti cakton një avokat kryesisht. U thirrën disa emra, por një pjesë e tyre nuk pranuan ta përfaqësonin. Pas një orë pritje u caktua si avokati i caktuar nga shteti, Arvenola Dore. Në gjyqin e zhvilluar me dyert të mbyllura, mësohet se me një ftohtësi 23-vjeçari Mërnica pranoi aktin, duke mos thënë asnjë fjalë tjetër gjatë seancës. Gjyqtarja Dajan Andrea caktoi masën arrest në Burg për Asgan Mërnicën. Ndaj tij, prokuroria e Fierit ka ngritur dy akuza, ato të vrasjes së punonjësve të policisë së shtetit dhe të armëmbajtjes pa leje. Sa ka që asnjë prej familjarëve të Mërnicës nuk ka qenë të pranishëm në seancën e dhënjes së masës së sigurisë. Mes ditën e 13 majit në Baltës të Fierit, 23-vjeçari qëlloi me armë pistolet policin e shqiponjave Cenalia. Gjithçka nisi pas një konflikti të çastit gjatë shkëmbimit me makina mes tij dhe efektivit Cenaliaj. Autori pas këtij akti tragjik u arratis. Vetëm pas 48 orësh kërkime, Mërnica pas negociatave të policisë dhe familjarëve të tij pranoi të vedorzohej. Kosova mbeti jashtë agendës së mbledhjes Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës, organit i cili vendos nëse pranohet apo jo një shtet si antar në këtë këshill. Ministri i jashtëm shqiptar Igli Asani tha se kjo ishte një mundësi e humbur. Komiteti i Ministrave të Këshillit të Evropës nuk e futi në agendën e tij çështjen e pranimit të Kosovës në këtë organizat. Shkak është bërë mosmarrja hapave konkret nga qeveria Albin Kurtit për krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Qeveria e Kosovës kishte njoftuar me një letër Këshillin e Evropës ku e vinte në djeni se është duke përgatitur draft statutin për asociacionet dhe se shumë shpejt do ta dorëzonte dokumentin në gjykatën kushtetuese. Por tre liderit evropian, kancelari gjerman Scholz, presidenti francez Macron dhe kryeministra italiane Meloni
përmes një letre drejtuar Kurtit, i kujtuar natë një ditë më parë se pa miratuar asociacionin serb nuk do të ketë antarësim për Kosovën në Këshillin e Europës. Ministri i Jashtëm Igli Asani, që mori pjesë në Komitetin e Ministrave të Këshillit e Europës, thotë se kjo sotmja ishte një mundësi e humbur për Kosovën. Në shpreha keqardhjen tonë që ky ministerial nuk ishte në gjendje të shqyrtonte kërkesën e Kosovës për antarësim në këtë organizatë. Mbështetja dërmuese e asamblesë parlamentare në prill pasqyroi një përkushtim për solidaritet dhe përparim që duhet të ketë zë. Është e nevojshme që edhe qeveria e Kosovës të veprojë menjëherë për përmbushjen e zotimeve të ndërmarra. Megjithatë, Asani premton se Shqipëria do të vazhdojë përpjekjet që Kosova të bëhet pjesë e kësaj organizate. Komiteti i Ministrave të Këshillit të Europës është halka e fundit e antarësimit për çdo shtet që do të bëhet pjesë e organizatës. Asambleja parlamentare e kësaj organizate e bëri rekomandimin në 16 prill, por Gjermania dhe disa vendet e tjera të BE-s kanë vendosur si kusht hapat konkret për asociacionin. Tre liderit europiani bën të qartë Kurtit në letrën e tyre se ekziston një rrezik real që pa progres vendimtar me asociacionin, aplikimi i Kosovës në Këshillin e Europës nuk do të marrë mbështetjen e mjaftueshme nga shtetet anëtare. Politika monetare shtrënguese e ndjekur nga Banka e Shqipërisë në fund të vitit 2023 ka nisur t'jap efektet e saj. Në një raport të fundit të Bankës Qendrore vjet re një shtrëngim i interesave të kredive, kryesisht ato në shumë të mëdha. Rritja e fundit e normës bazë të interesit në nëntor të 2023-shit ka nisur të jap efektet e para në shtretimin e kredive, si ato në shumë të mëdha për blerje banese, tek individet, ashtu edhe tek biznesi. Ky është konstatimi i Bankës së Shqipërisë, e cila vlerëson se interesi mesatar për individ rezultoi më i lartë në këtë tremujor, në 4.3%. Rritja e interesave të kredisë për biznese në këtë tremujor është vërejtur kryesisht te kreditet e vogla, shuma deri në 35 milion lekë, të cilat jepen për biznesin e vogël e të mesëm, e më pak te kreditë më dha. Rritja më ngadalë e interesave të kredive në lekë kundrejt atyre në euro e ka orientuar gjithnjë më shumë kërkesën për kredi në monedhë vendase, duke reduktuar rrezikun ndaj luhatjeve të kursit të këmbimit. Yieldet e bonëve dhe obligacioneve u rritën në tremujorin e parë të vitit. Ndërkohë, gjatë muajit prill janë regjistruar ndryshime në kahun e rënjes në yieldet e obligacioneve 3, 5 dhe 10 vjeçare, mesatarisht 0.3% ndikuar nga rënja e inflacionit. Një raport i fundit i OBSH-s vëren se në Europë janë çdo ditë 10.000 viktima si pasojë së mundjeve kardiovaskulare. Edhe Shqipëria konsiderohet ndërkohë një vend me prevalencë të lartë të hipertensionit, ndërsa problem shihet mbi përdorimi i kripës. 10.000 persona humbin jetën çdo ditë në Europë për shkak të sëmundjeve kardiovaskulare. Sipas një raporti të fundit të OBSH-s për Europën, ku bën pjesë edhe Shqipëria, shkaku kryesor është hipertensioni, apo i njohur ndryshe si presioni i lartë i gjakut. Një në tre persona është i prekur nga hipertensioni në Europë dhe Shqipëria renditet si një ndër vendet me prevalencë të lartë të hipertensionit në popullat, kryesisht tek meshkujt. Është një nga shkaqet kryesore të faktorëve të riskut për sa i përket sëmundjeve në gjithë sistemin kardiovaskular, jo vetëm për sa i përket infarkteve akute të miokardit, që është faktor kryesor i riskut, por edhe për sa i përket insulteve, ishemive cerebrale. Një tjetër shkak që theksohet në raportin e OBSH-s është përdorimi i tepërt i kripës. Shqipëria, një lloj si 52 vendet e tjera të raportit, ka njëjtë kalim të normës së përdorimit të saj. Një person gjatë një dite në Shqipëri konsumon 8.5 gram krip, nga 5 që është maksimumi i lejuar. Është i dëmshëm se çon në mbajtje sa më shumë të lëngjeve dhe rritje të presionit arterial. Vitet e fundit vëmë re që ka pacient të cilët janë në mosh 30-40, të cilët paraqiten me blerat e larta të presionit arterial dhe nivellet e larta të yndyrës në gjak. Sipas raportit të OBSH-s për Europën, burrat kanë pothuajse 2.5 herë më shumë gjasa të humbin jetën nga sëmundjet kardiovaskulare sesa gratë. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar për mediat britanike se është i gatshëm të miratojë ndryshimet në kodin civil që i lejojnë martesat brenda të njëjtës gjini. Por analistët në Kosovë thonë se ai po e përdor këtë komunitet për vota. Të drejtat e komunitetit LGBTIQ+, konsiderohet se nuk po respektohen aq sa duhet në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti është shprehur i vendosur të kalojë një ndryshim në kodin civil të Kosovës, që do t'i hapë rrugë legjislacionit për të lejuar bashkëjetesën brenda të njëjtës gjini.
por gazetari Vullnet Krasniqi vlerëson se Kurti vetëm po i përdor këtë komunitet. Sipas tij këto veprime ai po i kalkulon edhe me vota. Nuk janë të interesuar as pak për të proceduar me tutje me kodin civil. Kështu që gjithçka që vëluhet tutje është një lojë herë me ndërkombëtarët e herë me publikun në Kosovë. Janë rreth 14 deputetë të shumicës që refuzojnë të votojnë pro kodit, të cilët argumentojnë se duan të mbrojnë vlerat e familjes. Televizia vendos se e ka pas mundësinë kur ka dashur me miratu kodin civil. Ambasadat e vendeve të Kuintit në Kosovë konsiderojnë se është detyrë e çdo qeverie që të mbroj të gjithë qytetarët, pavarësisht gjinisë, orientimit seksual apo identitetit gjinor. Kosova renditet si vendi më pak mikpritës për personat e këtij komuniteti në mesin e vendeve të Ballkanit. Në rripin e Gazës kanë mbërritur të parat ndihma amerikane përmes detit. Ushtrisë izraelite ju dorëzuan sot trupat e tre pengjeve të pajet, të cilët u vranë gjatë tërheqjes Hamasit nga jugu i Izraelit në datën 7 tetor. Këto foto tregojnë ndihmat e para humanitare të mbërritura nga Shtetet e Bashkuara për palestinezët përmes skeleve të ngritura në brigjet e rripit Gazës. Bëhet fjalë për 170 tonë ndihma që u shkarkuan nga një anije amerikane dhe u shpërndan nëpër kamion në përmbushje të premtimit të presidentit Joe Biden për shfrytëzimin edhe të rrugëve detare për hyrjen e ndihmave për të zbutur me çdo mënyrë krizën që ka shkaktuar lufta izraelite kundër Hamasit. Përmes rrjetit X, Biden tha se veç ushqimeve, kjo ngarkesë përmban edhe ilaçe për të sëmurët, ndërsa deklaroi se është jetike të dërgohen sa më shpejt dhe sa më shumë ndihma për palestinezët, ndërka që ushtria izraelite mori në dorëzim trupat e tretë prej pengjeve izraelit të cilët u vran ditën e sulmit të Hamasit në jug të Izraelit më 7 tetor. Ata humbën jetën gjatë tërheqjes së militantëve të Hamasit kur u vran 1200 njerëz dhe u morën me vete 252 pengje. Për kryeministrin Benjamin Netanyahu, lajmi i gjetjes së tyre pa jetë është i trisht, ndërsa u zotua se do të rikthehej me çdo kusht në atë dhe rreth 130 izraelitët që ende mbahen peng nga Hamasi. Dhe me këtë lajme mbyllim këtë edicion informativ, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju kujtoj se edicioni radhës është në orën 15:30 minuta. Deri atëherë miru pafshim.